Mirëdita. Siç e shifni, jam pa çantë, shumë i mërzitur, pa brekë, pa bagazh, edhe para se me hyp avionit, do të hyp pasqyrën, që mos shof më mrapa, mos t'i shof ta dy njerëzit më të ulët, nxora edhe një konkluzion, Shqipëria është dhe i hudh, e bon këta dhe të hudh, nga pronarët e morën këta Sala, Edi Rama, këto dy partit, edhe mora dhe i grusht dhe, po, nga që unë jam i bind që Shqipëria është dhe i hudh, dhe po s'u çum neve, ne, prap tokat do t'i hiqen Saliut, Edi Ramës, këtyne oligarkëve, edhe do kthehen. Kanë morë nën tokën, ujin, naftën, tërë, edhe po na morin dhe dinjitetin. Jo boj thirrje që këta të dy palët partit janë grup kriminal, nuk kanë lidhje me politikën, janë hajdute kriminal. Ciao, s'kam qa boj, të boni tash. Desha me u bo pronar, u bo pronar këta hajdutët majmunët, ciao.